Kuvendi nisi sot punimet e seancës plenare të radhës, por mazhuranca e ka miratuar e vetme një sër projekt ligjësh që janë shqyrtuar dhe janë miratuar më parë në komisionet parlamentare. Seanca është zhvilluar pa praninë e deputetëve të opozitës së djathtë, të cilët kundërshtojnë aktin normativ të qeverisë për shtyrjen me 6 muaj të zbatimit të ligjit për nënpunësin civil, ndërkohë që akti normativ nuk ka kaluar sot në kuvend ashtu si kundërisht e parashikuar. Kryeministri Edi Rama i pranishëm në këtë seancë u shpreh se mazhuranca e re nuk do të bëjë gabimet e mazhurancës së kaluar dhe se do të japë kohë për konsensus. Ai tha se do të jepet koha për arritjen e një marrëveshje, por ka shtuar se koha do të jetë deri në një afat të arsyeshëm. Kjo shumicë është këtu për të mos përsëritur asnjë faj, asnjë gabim dhe asnjë vijë sjellje në vazhdën e fajeve, gabimeve dhe vijës vjetës sjelljes së qeverisë ndaj opozitës dhe duke shprehur edhe një herë vullnetin ton të plot për të vazhduar të dialogojmë me të gjitha pjesët e opozitës. Dy nga vendimet më të rëndësishme që miratoi kuvendi janë projekt ligji për importin e mbetjeve dhe projekt vendimi për antarin e Këshillit të Lartë të Drejtësisë së Kolçomo, si dhe projekt vendimi për shqyrtimin me procedurë të përshpejtuar të projekt ligjit për miratimin e marrëveshjes për kryerjen e shërbimit auditimit të borxhit të ministrive kundrejt biznesit vendas dhe të huaj.